Në këtë mbledhje të gjatë, në çfarë çështje u fokusuat? Ne kishim mbledhjen e fund vitit dhe si që dini dhe ju, apo në basi nuk e dini, po kjo nuk ka një rëndësi të madhe për ju, ne në fund të çdo sesioni parlamentar, në prag pushimet verës dhe në fund të vitit, në prag të vitri, bëjmë një mbledhje të gjatë, ku kalojmë në revistë të gjithë aktivitetin e ministrive, të institucioneve, duke përqendruar tek nga një anë problematikat dhe nga në tjetër tek prioritetet e periudhës në vijim. Kemi pasur një pjesë të rëndësishme për rindërtimin. Besoj që kemi një plan shumë solid për të nisur procesin e rindërtimit. Objektivi ynë është që brenda pranverës gjithçka të jetë nisur dhe brenda 6 muajve të parë një pjesë e madhe e atyre që janë sot në banesat individuale të jenë sistemuar në një shtëpi të re. Ndërkohë që sigurisht për ata që do të hynë në apartamente në lagjet e reja të ndërtohen, do të vazhdojnë të qëndrojnë në sistemin e qeras deri kur të jenë gati për të ardhur në shtëpi të reja. Pastaj sigurisht kemi diskutuar për ato që ju i keni parë si 7 prioritetet e qeverisës deri në mbyllje të mandatit. Në fillim të janarit, më njëherë pas vitit të ri, ne do të kalojmë aktin që u pengua për shkak të gjendjes së emergjencës kundër krimit të organizuar dhe KÇK-s. Dhe njëkohësisht do të vijojmë punën me paktin për universitetin. Ka nisur procedura dhe në pranverë besoj do të jemi në kantier për kampusin e madh universitar të Tiranës, që do të përfshi i qytetin studenti, Akademinë e Re të Sigurisë dhe Akademinë e Arteve. Pra, në rast e Akademisë Sigurisë do të ketë një rindërtim të rëndësishëm ku do të përfshihet edhe laboratori i shkencor që do të jetë një risi e rëndësishme për punën e policisë shtetit, por edhe për vetë akademinë. Ndërsa në kompleksin e ekzistues të Akademisë së Arteve do të rindërtojmë nga e para gjithë pjesën, po themi, e ndërtuar pas periudhës italiane. Energjin dhe infrastrukturën. Kemi nisur procedurën për raportin e Vlorës. Shumë shpejt do të shpallet procedura për parkun e madh të fotovoltaikëve në zonën e Tivjakës. Shumë shpejt do të shpallet procedura për rrugën e re që do ndërtohet tërësisht nga e para Thuman Kashar Rogozhin, pra një segment, Thuman Rogozhin, po ashtu po punohet dhe besoj që shpejt do të shpallet e procedura për tunelin e Llogaras, që është një tjetër vepër e rëndësishme publike, dhe pastaj një sër veprash tjera, Shëngjin Velipoja, dhe të tjera vepra që janë goxha të rëndësishme, por që po t'i numërojmë mund të rrim këtu deri pas darkës, dhe ju e fakt tani e mora vesh që keni këtu që prisni prej kohë dhe nuk e di pse ju lam të prisni, mund të kisha thënë më parë. Procesi i legalizimeve, shpejt kalojmë në parlament ligjin e ri për tokën dhe do t'i japim zgjidhje përfundimtare pronësisë mbi tokën të gjitha atyre zonave ku nuk ka funksionuar 7501-shi, ashtu si dhe regjistrimit në të gjitha zonat ku, pra nuk ka funksionuar 7501-shi, por nuk ka pas konflikte dhe s'ka konflikte pronësie, sepse kanë njohur reciprokisht kufit e vjetër, gjë që kemi ndeshur vazhdimisht
qof në fushatha, qof në kontakte me njerëzit dhe prej 30 vjetësh nuk i është dhënë përgjigje përfundimtare, do të japim përgjigje përfundimtare kësaj çështje. Dhe njëkohësisht edhe regjistrimi i tokës bujqësore në tërësi mbi bazën e 7501-shit, duke respektuar natyrisht edhe rekomandimet e Komisionit të Venecias. Po ashtu kemi një tjetër prioritet të rëndësishëm shërbimet online, kemi folur, sepse ky është një prioritet që do të fillojë të hyjë në proces konkretizimi qyshin janar me një numër të madh shërbimesh që qytetarët nuk do jenë më të detyruar dhe nuk do ka kenë më as të mundur që të shkojnë në për zyra e në për sportele, por do t'i bëjnë aplikimet online dhe me të rend që të gjitha dokumenta që qytetarët duhet t'i marrin nga institucionet e ndryshme shtetërore për të marrë një të drejtë apo një licencë apo një autorizim apo një dokument, do t'i garantoj vetë shteti. Këto shërbime do të fillojnë në një masë konsiderueshme në janar, në qershor do të jetë vala e dytë dhe në 2020-ën do të mbyllim përfundimisht të gjitha sportelet, duke mbyllur përfundimisht kanalet e rrëshfetit, kanalet e radhave të torturave të njerëzve në pritje të përgjigjeve në për sportele. Dhe e fundit, natyrisht, Shengeni rajonal, që është një tjetër prioritet i rëndësishëm. Të gjithë ministrat pritshmërit dhe a keni rezerva për ndonjërin prej tyre për 2019? Unë besoj që kushe punën e bërë dhe kushe me orë tëra shumë gjëra që janë bërë ose janë në proces, vërtet mendoj që është një punë goxha e madhe dhe ndoshta një nga gjërat që ne do ta shohim se si mund të përmirësohet është komunikimi dhe informimi për këto punë. Pasi në një pjesë të tyre me drejtë ju nuk keni vëmendje sepse keni gjëra që janë më tërheqëse dhe më të rëndësishme atë ditë për publikun. Çdo ditë ka lajmet e veta, çdo ditë ka ngjarjet e veta, çdo ditë ka sensacionet e veta, kështu që këtë aspekt nuk mund të fajsoheni, por mbase ne mund të fajsojmë veten për mos gjetin ende të mënyrave të duhura për të përçuar tek publiku informacion mbi shumë gjëra që faktikisht janë bërë dhe bëhen. Zoti kryeminist, kam mbeten vetëm një javë nga festa e vitit të ri. Pensionistët a duhet të mbajnë ende shpresë për sa i përket një shpërblimi? Ne si kemi mbledhjen e qeverisë dhe do të flasim edhe për këtë. Sigurisht që çka na ka ndodhur na ka bërë më të kujdesshëm, do të thosha, jo të frenuar, sepse ideja ka qenë dhe mbetet që ne të mos synojmë prioritetet dhe sigurisht që pensionistët nuk janë kurrë një kategori që ne mund të harrojmë ose ta neglizhojmë ose por nga tjetër jemi kujdesshëm sepse duam të jemi të sigurt 100% që do ta përballojmë qoftë edhe vetë rindërtimin dhe për këtë na duhet të presim edhe rezultatet e konferencës donatorëve dhe të gjithë këtij procesi i angazhimit të miqve të partnerëve për fondet në mënyrë që të kemi një qartësi mbi sa do të jetë barra e përgjithshme dhe sa do të jetë barra jonë në barrën e përgjithshme. Kështu që për këtë gjë do komunikojmë në vijim, po sigurisht që është një pyetje me vend dhe është një shqetësim që unë kam shumë qartë dhe shumë fortë.